Rreth 160 familje në fshatin Poces të bashkisë Maliqit prej vitesh vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Gjatë 24 orëve të ditës, ujë pishëm për këta banor është vetë se disa minuta, ujë të cilin nuk e konsumojnë dot për shkak të ndotjes, duke i detyruar të gjejnë zgjidhje në hapjen e puseve për punët e përditshme, ose të drejtojnë burimeve më të afërta për konsumim vetjak. Po e gjysmore, unë e kam shpinat e lartë, gjysmore kemi. Gjysmore ka këtë poshtë. Qarë, ku ka? Jemi keq për ujt, jemi aq keq sa s'kam. Edhe ujë nuk ka, tre bidon ka ujë mbushëm. Në ditët, aq. Si e bërë? Si e bërë, ja, pus, kam lirë pus, u detyrova në zora pus, që e mbush ujë. Problem, po si se është problem, ta shi s'ketë lashtë në sytë, jo për të tjerat, për hene dhe për dush, nuk vetë lavë të përdorësh. Si pas banorve, kjo problematik ka rënë vesh të shurdhër, pasi ankesave të tyre, autoritetet nuk i kanë dhënë zgjidhjen e problemit. Po bën vite që kështu ja, kemi sidomos këto vitet e fundit depozita, me kapaç që po lajmi si në kone. Po i kemi kontrolluar më shumë vjen ujë të pisë se sa vjen ujë të mishë. Për të pirë problem ka vite më të më shpjetëm. Linja është e qarë, mban ujë. E kur në qoj të ujë të vjen, unë jam në fund këto vjen e pisë nuk pjetë. Ose është një burim larkë, 2 kilometrave të mbush atje. Të kontaktuar për këtë problematik, zyrtarët e njësisë administrative Vreshtas shprehen se uji në burim është i pastër, ndërsa në rastet e ndotjes, shkak bëhet amortizimi dhe ndërhyrjet e jashtëligjshme në rrjetin e ujësjellësit. Nga ana tjetër, burime nga bashkia bëjnë me dije se investimi në rrjet do të nisë shpejti për të ofruar banorve shpërndarje dhe cilësi të ujit të pishëm, duke qenë se kjo bashki është ndër më problematiket në qarkun e Korçës, përsa i përket rrjetit të kanalizimeve të ujit të pishëm.